Të gjitha këto do të kemë mundësi të komentojmë me zotin Erben Meqa, komentator politik që më shpeshkuar në studio. Faleminderit Meqa. Përshëndetje. Një koment parë lidhur me materialin që ndoqëm me disa mesazhe në fakt që mund të lexoheshin edhe nëpër ato deklarata që zoti Meta dha sot. Jo, më përshtypje fundi që ndërpret ju, sepse nuk e kisha dëgjuar për ije. Po fliste, po. Do të udhëheq listën e PL-s. Mhm. Dhe ka thënë që do kandidojt në Tiranë, sikurse edhe ish-bashkëshortja. Por shiko se janë dy gjëra që duhet të kuptoj mirë. Më thënë, tashme në përfutim në ethet elektorale dhe përfilojnë ato tratativet e para për negocive. Dhe natyrisht një gjë është e sigurt që Meta i futur si PL në fushat elektorale merë zero vota. Dhe më thënë, zero deputet, se vota mund të marë, po deputet nuk merë. Êshtë absolutisht e sigurt një gjë e tillë. Këtë e di besoj dhe ai? Jo e di, por e di mjaft mirë. Por në intervistën e sotme ishin dy çështje trajtuara për ti. Çështja e parë është që ne do respektojmë vendimet e Partisë Demokratike dhe gjithë platforma jon lidhet me optimizimin e votës së opozitës. Çka do të thotë? Mesazhi i tij është që ne do jemi të gjithë së bashku për të optimizuar votën e opozitës. Dhe në fund fare e finalizon që unë do të heq listën. Ja, ti marrim radh pas radhe. Ka pasur një takim me Flamur Nokën, i mbetur i vetëm në Selim Blu pas arrestimit shtëpiak të Berishës, dhe duket se janë hedhur ato shashkat e para për të krijuar, pse jo, edhe një koment edhe analizë në publik për të kuptuar për shumë feedbackun që do të mernin. Mendoni se Meta dhe Noka ose Berisha do të mund të bashkëpunojnë për këto zgjedhje dhe kujt i intereson më shumë me gjitha kjo? Pavarësisht se çfarë thua. Në momentin e parë prandaj futa në analizë të dy shprehje të cilat në aksion politik nuk funksionon mirë tjetrën. O do të jesh pjesë e aksionit opozitar, do të jesh pjesë e listave? Po. E listave, ky është aksion, optimizim do të thotë të bashkohemi të gjithë, futem dalim në listë, o do dalësh udhëheqësi listës atë. Të dyja janë kontradiktore në mënyrën si deklaroi Meta. Që do thot, jo është konfuz. Natyrisht nuk është konfuz Meta. Sepse skema është e qarë si do veprojnë ata. Meta nuk ka parti. Meta nuk fiton asnjë deputet që ofte deli vetëm zgjedhje. E vetëm e shpresë e Metës dhe për cilën ka kohë që për investon, dhe ne këtu kemi qënë dhe kemi diskutuar që Meta është këthyre një ikonë e Berishës. Është bërë një nga shërbëtorët më të zëdhshëm të Berishës, sepse është e vetmja formë, e vetmja mënyrë që ai të futet në listat e Berishës. Për të justifikuar jo vetëm para Berishës, se lidhjet e tij me Berishën janë lidhje shumë të ngushta, të lidhura me aferat, të lidhura me elemente të tjerë konspirativ, të cilët mund të diskutojmë në çdo kohë, por media i ka zbërthyer dhe i ka lidhur pasdijshmërisht me njëri tjetrin. Ai që i bashkon me Berishën. I ka shërbyer aq mirë sa të jetë në krye të listës, pra mund të ketë marrë një premtim nga Berisha duke qenë pas ata të tjerë që gjithashtu i kanë shërbyer Berishën. Atëherë një në marrëdhënie Ilir Meta. Ilir Meta, Berisha lidhja është e ngushtë. Dhe është një interes që cilët e shohin veten në një llogore të domosdoshme për të mbijetuar të dy së bashku. Dhe të bashkojnë të dy forcat për të kundërpërgjigjur veprimit të spakut. Në mënyrë posaçme të vendimit të spakut. Kështu që logjika është që këta do të jenë në një llogore bashk. Çështja është që Meta nuk ka mirëpritur, nuk e ka mirëpritur elektorati i Berishës. Nuk ka mirëpritur. Kështu që duhet prodhuar shumë skena ku Meta do të dalë absolutisht në mënyrën deri dhe te masë, deri skandaloze në mbështetjet Berishës, që ai të bëhet i besueshëm dhe si një person i domosdoshëm për Berishën, që ta pranojnë elektoratin e Berishës. Dhe gjithë kjo lojë që bëhet, nuk bëhet për tjetër gjë, jo për të bindur Berishën. Berisha është i bindur dhe ka mbyllur formulën atë. Ky do të jetë në listat e Sali Berishës. Dhe ky së bashku, do të thënë Ilir Meta së bashku maksimumi me 3 veta të tjerë, pra 3 veta komplet, Berisha dhe i toleron. Sepse i duen në luftën e vetë politike këta tre. Jo përfitore, po i duen që ai të ketë edhe tre burit të tjera të cilat nuk janë brenda skakjerës Partisë Demokratike, po të jenë distancë. Pra janë brenda kampit opozitar. Po pra sepse Berisha duhet të thotë që kampi opozitar, partitë opozitare, pra duhet të flasë shumë tashmë, jo njëjës. Praktikisht, interesi të gjithëve këtyre dhe ju keni parë se dhe partitë e tjera, të gjitha përpjekjet po bëjnë është që të futen në ombrellën e Berishës. Dhe gjithë lëvizjet e tyre është që të futen në listat e Berishës. Problemi tjetër është që Berisha ka shpallur këto zgjedhjet me eliminim. Me primare, po. Primaret. Tani, primaret... Që ju jeni skeptik, lidhur me këtë. Unë asnjëherë nuk kam besuar për zgjedhjet në PD, sepse kemi dalë këtu dhe kam thënë, nuk ka primare në PD. Po i bje që, sot i meta të futet primare. Por, që farë ndodhë, thëni?
Ilir Meta do futet primare. Nart Noka do futet primare. Fatmir Mendiu do futen primar, se gjithë aty do futen. Po. Mos nuk do të shohësh vend tjetër, sepse Duka ka dhënë sinjale që Duka jo, nuk e pranon, base... nuk e pranon Berisha Dukën dhe Duka do ta kuptojë që nuk e pranon. Okej. Okay. Dhe është normale që Duka tashmë të fillojë të ndryshojë timonin sepse nuk është njerëj i besuar. Do themi Fatmir Mendiu është i besuar, themi për Nat Nokën është i besuar. Ilir Meta i duhet kohë sepse nëse ata prej kohësh kanë prodhuar stabilitet dhe besueshmëri ndaj Berishës dhe praktikisht kanë qenë në krah të Berishës, asnjëherë nuk kanë çeduar. Dhe ata e kanë vendin të sigurt në listat e Berishës. Ilir Meta nuk është personi i cili ka tregu stabilitet. Ilir Meta në të keq të afrohet dhe pastaj prodhon ta shqyt identitet vjet dhe pastaj mund ta kesh dhe armik. Dhe kjo ndoshta mund të jetë dilema e Berishës për Ilir Metën që Ilir Meta po bën gjitha përpjekjet që ta marr garancinë minimalisht për 3 veta të fut në listë, por Berisha nuk e di sa do ketë garancinë ndaj këtij njeriu i cili thash nuk i prodhon stabilitet. Prandaj në takimin që ka bërë sot Meta nuk ka marrë garanci dhe foli edhe për bashkim në aksion opozitar dhe për listë të bërë nga anë e tij. Ai ka marrë garancinë me sa po shoh unë që do jetë në listat e PD-s në Tiranë, jo në listat e PL-s. Nuk do të ketë lista PL-ja. E kuptoj. Do të krijonte kjo armiqësi mes të zgjedhurve të tjerë që gjithsesi kanë shërbyer poshtë ballkonit të Zotit Berisha, kanë këtu parasysh ish mbështetësit e Zotit Basha deri djegës me Bartin, por edhe të tjerë deputet që kanë luajtur rolin e tyre qoftë edhe në skenën teatrale të Romujës në parlament për të rënë në sy Berishës. Atëre nuk ka në listat të sigurta, se aplikohet një proces tjetër. Nuk ka zgjedhje të pranverës. Sepse PD-ja është një bashki shërbëtorës të Berishës, të cilët një gjedin mjaft mirë, po edhe kokën Berishën mirë, po si hodhi përsëri mirë. Rrit pritje, sepse për ta e din mjaft mirë që qenia ose jo deputet, se luhet për deputet tani. Pastaj e marrë pushtetin ta diskutojmë, do ta marrë apo e pushtetin. Po tashmë është për deputet. Pa. Në fund të fundit ata janë 300, 30 ose 40 do jenë deputet që do dalin. Dhe 30-40 do t'jenë një njërës të besuar, jo këta që flasin. Ju pat një precedent në fjerë. E pat, njëri më i besuar i Berishës ishte ky... Bardi. Jo Bardi, ishte Baci. Pa. Mi besuar, e kam bajt partin në kushe më të vështira, ka qenë ka triumfuar, e ka organizuar partin, është një opozitari qëndrushëm, është një personi cili është mediatik, është publik për partin demokratik, ose në supranadidës. Qarë tha i? Do t'i shërbej partijës do mërgatikë dhe shërbej Berishës. Kjo është filozofie të gjithë. Sepse të gjithë e ditë mjaftë mirë, jashtë Berishës asë gjithë nuk funksionon. Të gjithë e ditë mjaftë mirë që nuk ka konkurim në partijë do mërgatikë. Ka vetëm... Ata që i kanë shërbyrë më pak i bjetë shkojnë në listat në hapur. Absolutisht, këta nuk kanë kuptuar këta. Në dhe thënë, këta nuk kuptojnë këta. Jo më listat hapura, se nuk është punë listat hapura, mund mos e faras në lista, jo listat hapura. Këta nuk kanë kuptuar një gjë, 30 vjet Berisha, personat të cilët njerë i kanë dalë kundër. Dhe nuk kanë dëgjuar zërin e tia, i ka zhduk nga faqe dheut. Këta këtë nuk kuptojnë që ditën, kur Berisha filloi foltoren, dhe 10 veta që ju e patë, që i mbetën atia, 10 veta, po të shikosh janë të gjitha strukturat që tashmë janë qëndrushme të Partisë Demokratike. Dhe 10 veta që i ndejin, po të shikosh sot janë edhe komisarët politik në për qarqe. Ata janë. Këta të tjerët që luhatën, i që Bardhin që e kështë dërgu, dhe Salianin që nuk e di për qarësye, sa dhe të Salianit ka ca gjera dyshimta, po gjithë e si nuk e di për qarësye, po i e pushtet Salianit, pjesa tjetër i ka spostuar që të gjithë. Dhe këta kotë pretendojnë që do t'i bëjnë servil Berisha, do t'i afrojnë Berisha, nuk i pranon Berisha. Berisha listën e ka të konsoliduar. Dhe në mirë posaqme listet të tia logaritje, që luft në vetë politike t'a bëj me këta laatë të cilit i duen për numra, po jo numra individ, po numra struktura politike. Pra i duhet partia Republikane, dhe me këte e ka të përvesuar me emrin e Fatmir Mendiut, i duhet partia PL, dhe këte e konsolidonë në përmjet Ilir Metës. Por Ilir Meta do t'jav garancit atyre që ndjekin. Qka do thot, Ilir Meta i kërkon me dojë mos tre. Do më thënë, kërkon Petrit Vasilin, do dhe këte që mba në krarë. Si ka kështë. Kemi dhe ambazadorin pastaj. Kemi dhe ambasadorin, do më thënë janë 4 që a i do me dojë mos. Dhe këto 4 nuk e ti do t'ja marrë apo jo Berishës, se për vetën e vetë e kanë... Pas e këtu ka qëduar edhe marveshja, por a do t'ket një garë mes Zullit Meta dhe ish bashkë? Jo. Për qarkun e Tiranës, ajo ka thënë që mund të kandidoj si e pavarë. Jo, sështë. Zoja Kuremane. Nuk mos shiko... Se është pjetur sot Meta dhe për këto? Ajo është një qecin e vetë, tashme. Më thënë, Monika u fut në këtë loj, Monika ka qenë
një gocë babaxhame të tjerë që për mua unë kam respekt të vet. Meta sepse kam bërë shumë vepra të mira për Tiranën. Mbase ka këtu parasysh edhe për promovimin e malit të Dajtit edhe qirqeve të fundit që kanë bërë ndrjetë. Malet tona më të larta, ujrat tona më të kaltra, është ka qenë reklama më mirë i cili i dha spunte më të madhe turizmit ton malor. Dhe në qoftë se në Valbon uric gati 3 herë turizmi, një nga kontributorët më ndëjnë ishe zhytja në ujrat të katrat të Valbonës e Ilirmetës. E njëta i gjithë ka ndodhë edhe në Berat, dhe mirë përsashme në Osumi, në Beratit, në kanonet. Dhe është interesant e kjo, sepse dalje ti në TikTok dhe dalje ti në YouTube ka shushilur me klikime të cilët kam qenë tila kryesore financimit për lësot. Por jo rjeti mishë në dhe një fote. Po janë të huaj e të. Nuk janë votu shqiptarë. Dhe kjo, në fakt, e ka të rishë për dhe votu së janë të diasporës. Dhe problem për pikë e të fyrë për diasporën është rëndësishme, sepse testi që u bë turistëve, të cilët me jemi ndikua nga male tonë më të larta dhe ura tonë më të kajtra, të kënë ndikua pa kush edhe të kë diaspora do të prajonë votu se në... Të shërëm të si do të shkojë që të kjo, të në nërëm shumë e të. Në të